Sa ju përket stileve të grimit, ku e gjejmë vetën ma shumë? Çfarë lloji ose tipit grimit pëlqen kështu ma shumë me bu te vetja? Tash, më pëlqen, do me thonë, kjo ndrën pjesa e grimit, në ashta ku paskora, po ku e gjoj vetën është diçka tash ma nude. Ngjyrat nude më pëlqejnë ma shumë. Edhe në përgjithësi po preferohet një grim pak ma neutral, i kemi ik atyre ngjyrave shumë të forta, shumë po, nuancat ngrimi ma të lehta. 2016-ës, cilën i referohemi shpesh në grim, se ka qenë shumë ma dramatik, që mendoj që eventualisht ka mu kthy, si gjithçka në mod, eventualisht kthehet, po që një kohë e gjatë grimi ma natyral, nuancat ma të lehta kanë mbizotru, edhe realisht edhe mu po më pëlqen. Po mendoj që shumica e njerëzve duken mas miri me një grim neutral, me ngjyrat tokës, ngjyrat kafe, pavarësisht ngjyrës flokëve, ngjyrës syve, janë ato nuancat që duken mas bukur në lëkurë. Rinesa tregon pak, e përmendit që qysh me një moshë të re të ka pëlqy pjesa e grimit, edhe ke vendos, po kur e vendos e kështu saktësisht që ky është profesioni jam si grimire, qysh e morën familja, a ke pas mbështetje, tregona pak prej rrugtimit tanë. Po. Pjesa me grimin, kur ko vendosën u kohën gjatë, kur e kom përfundu shkollën e mesme, do me thonë mas klasës 12. Pjesa ku më kam përkrojë kom familja gjithmonë, e ka ndi që unë kom qef më mirë me grim. Më kam po gjithulli të munu me shprija talentin edhe tek personat e familjes. Po, e kam po pasionin tënd për këtë. Po, edhe kam po qef gjithmonë me përkrojë, me mbështet. Pse jo? Po, edhe tash është kuptohet një profesion në rritje, edhe po shohim çdo herë ma shumë make-up artist në këtë treg, edhe realisht po shihet që ka mjaftueshëm treg për të gjithë për shkak të nevojës me pas një paraqitje qoftë tash për evente më të rëndësishme, po edhe kur kemi nga një herë vetëm një darkë ose një diçka që dëshiron me pas një paraqitje më të mirë, pse jo. Ka ndoshta një trend në grim që ti nuk ishe dashur me u kthy asnjëherë, po dihet që pjeca e grimit, sidomos tash edhe me rrjetet sociale, po fokusohet shumë tek pjesa e trendeve. Ka ndoshta një trend që ty nuk pëlqen ose s'kishe dashur me u kthy? Nuk isha kthy tek trendi me vitullat holla. Nuk e du heq. Me thonë, nashta unë i kom pak të holla, po unë pak me trash vitullat. Amo nuk është që isha kthy kështet najherë. Po, te ato vitet kryesisht vitet e 2000-ta ndoshta, që i kam pas ato vetullat shumë të holla dhe shumë të theksume. E thash edhe ma herët që për fat mirë ose të keq, trendet gjithmonë po reciklohen. Kur më thuaj kur, po. Besoj që edhe unë kam më kthy, do të thonë që sa në shtu kthy, që kam më kthy prapë. Kam më kthy edhe ajo, po një diçka që ja vlen me thonë është që nuk duhemi me patjetër gjithmonë me participu në këto trende. Mundet me qenë një diçka në trende dhe nëse nuk të shkon për shtatë, thjesht mos me ju bashkangjit, po prapë se prapë adin trendet e kanë këtë vetën, duhet me u kthy.